punën, edhe u kesh smut, diçka më kanë thirrë honën për një farë punë në Prishtinë. U smujtë amas ditë lindë në spital, kom shku me infuzion, o me senë, më ka kop temperatura, ka që bona, shoqët i pota këto, pi qëtu në shoqët i kom njën të onë dhere, dja jo më kanë shku krajt, tani prap i kom morë prap, se të vesë po më rihët. E pëse shkohet e gjërmoni me ta, o joni e thanks. O, cash, nuk cash hiq mirë, edhe thash hajt po rri se punë po ta të honën. Pa tjetër farë një punë të reka me bojë, diqka. Edhe tani thash hajt po rri një herë, ma me tja bojnë hajt se vi me aeroplan. Bojnë a cash ka me shku kur t'jom cash. Tani vlovi po vesh e shhal, po qashtu ki musmu. Thash hajt t'jom cash. Po vesh e shhal, me siguri e qanë dritaren të post kere, shum. Ja, me qëtore se që... A, tipo kalzana? Jo, valla! Nëzeti, vëndzat, unë e kom që vëndzat, që u, mërdinë. Unë e veç nëzet. Hej, po më shkum burimi, apo hi me burimin. Hajde, hajde, pëshim. O, burim, a je online? Se mua, adë në më shkrujte. Ja, së qëto. Krejt, ti shkruj se bu, adë në më shkrujte në WhatsApp. E kjeri me isha përtat. Hajde, përgjurë në 3 minuta, po thë 3 minuta, hajtë. Me, qa bunë, omre, me këtë filter. Që këtë filtere, pa që është të... Këm në filtere. Që së prishtu a me ti filter. Ere, po lirun, ane, që ta shte këshyre? Ere, po pritoj edhe mu... Besnik, falim dirit. A beson, po pritoj mu li... Po hen live adin këta njas, po të shojnë, unë qëtu po dal jashtë. Shka me hi mas ane edhe live ashtu a lymë, a beden për një live me mu li. Mu e në kove, po më shojnë pa lypë, të mësme po dhe këta pa lypë. Pas ka dol gjume, a? Kjo ly ke ka një hevesh për live. Po, pëtash. Së më ly gëtë ma. Zi, ma mirë natural, valla, po pritoj më ka pa të të këtë këtë. Shkejt ku apo më hup të u ly. Valla, zi, shë s'pa një automat, veç kur e shtenë kokën edhe të të qëtë. Mirë, i shkonë. Ka marrë të një? Ka marrë kësot, po, për i Greqisë. Dë vjarë. Ka morë vesh për qepa? Ju e ka ti zëndukët në... Ka e kohën në pej. Prime, a? A, super. Ma ma shumë femën e furt. Tipër. A, hipo farë gjithë, tipër. Tipër. Hmm? Shumë e mirë. Tipër, fin. Ajde njerë, zi lullë. Njës ka të lullë mëre, hajde bile lullë të bjëtësa njës, më si kina fullu e se. E ju nësa i ti, di më të lojtë, allo. Aj, që shme për ati vesh me folk dhe du t'me folk, aj, ne folk për mu, sa t'ko qeva, bëden, s'manin. Për shka mu mërzit ishë. Nja, kom që folk dhe tak, fal, mu fshe. Edhe tra. Kom për folk, moj që shto që ki pos folk dhe. A bëden, aj, sa me dhe. Aha. Edhe nga gëgja po më thët mu, one, aj më ka thonë mu, po hina bashka, bëden kësho haj, adin ato në TikTok e që qënë. Aj, mu e po më qënë edhe ka bu një video që se kom pranu ato më live, edhe tash më bën, momi më ka thonë mës me hi me ta. Edhe unë ja kom bo, ke s'hi, unë e kom thonë para krejve s'hi me ta, edhe një herve që kom hi, edhe tash aj po më bën. Ato durët mi ka qua, dhe në kështo për shëndetje, apo hina live, apo hina live, apo hina, unë veshë qërë lojvin ja kësha bu, kur ja këm bu krejt ve dhe atina, tuk, edhe dhe shma ka bu, apo hina live, pëse s'po hin me mu, pëse ashtu, pëse kështu, edhe ka thonë, unë e kom fokte kur ti më ki lutë, thash, ku i ki i bëti ato fokte, për thash, unë e njerë, thash, s'po foli, kur gjo, s'po gutë, në abë dhe në pretë. S'po guta një herë, për këshyri i naltë, mos i kom thonë najku, apo hina, dhe në mos buna horë. Edhe tash kom përë, e po që kërgjë, thash këshyra ti, pika por s'ki drejta me më ofendu mua nas një mënyrë, edhe këshyri foktet e tua, ti që po më thukë ki foktet. Hetë smër e hupë, ja kom bo hikë,
thash mos ti nuk i pik respekti për gjinin e kondërt, ski. Çaq, edhe më kur faleminderit. A do të thaj që edhe kë për mua ka fol me një far TV e mini far showi. Ka thonë kush është ajo vësuesja që ka ikë na mat fashion TikTokera? Kush ajo? Po unë s'kom vizë TikToker, zi ku e muraj. O, ku bre, o, qëfar njerës ka që shfolin këtë, unë nuk e di si kuptaj. Shka vë? Shkja? Fret? Këqyre, nuk e t'i kipa. Ajë, t'a shka? Dhe sa duke të universit do t'i taku edhe t'i taku edhe t'a shmë universit ka bëllu në një shpi. Dhe në si ushtar dore. E kjo dhe të universit. Ja, kështu Big Brother asa një mirë, valaj, kështu për me arrit... Sfida nga vlopi madhë me u put për... Qysh? Me arrit për me rrit qmimin e madhë, ka shti vlopi madhë me u put qifta shifta mi ba, edhe i ka dojle donës edhe ordi. U, i kanë qimë i put. Ku më rezota e ka puta. Mja në e ka palë Sfida, ro. Ordi s'ka dosht. Jo, jo, ordi s'ka dosht. Ku shumë bëkesh. Edhe ka pas në punë dhoni. Edhe Buqin a ka punë. Faleminderit. Jone, faleminderit. Dikon e ka punë të dhoni. Së di, amo... Jo, me... Ilirianë në veç. A, okej. He, Lubardhe e ka punë Santjanën. Prima. Mhm, veç ata. Ti shë mbuza? Po. Pita shina, falim diri që unë se dhja kisha mujt. Para ka diri da? O jo, në për gjithësi, Allah hile qaj burimi kuo, që sun pe gjoj. Para ka diri da? Që isha tha? Para ka diri da? Jo, në për tham për gjithësi se dhja kisha mujt. Po po thonë njerëz. Kaka. A ka më mua ka deri, ja ka bërë. Po pres like, prit dal shpejt rreth çto mrena. Kim bordhe, ja ka bu ka derret. Jo, ja, këtu na kanë qenë edhe jashtë ofi, po thonë. O, në bardhë, dhe dhe. Kim dizeli prap. Dhe që puna me gjimin edhe plusit, ju bënë të fola. Falim dirit, bënë edhe te të fola. Që shqiri qa bote, kujni kuklat e TikTokit. O, burimi, kujo, dizel. Të më dizel, ku Big Zero më start më zi. Ku Big Zero jam. Jem të bënë më